Sipas kontratës, neni 6.6, autoriteti kontraktus duhet njoftohet për listën e nën kontraktorve, dhe ky është një detyrim sipas kontratës. A jeni informuar ju për listën e nën kontraktorve të kompanive, dhe këtu i referohem në mënyrë të veçantë Tiranës dhe Fierit, kërkoj ndjes? Atëherë, zonja Tabaku, unë do t'i përgjigjem komentit tuaj, para se të shkoj tek pyetja, sepse dua të jap një shembull. Në rast përsa i përket varësisë, insistoj që nuk ka varësi, një ZP-ja nga autoriteti kontraktor funksionon për të informuar autoritetin kontraktor si që informon edhe palët e tjera të cilat kanë pjesëmarrje në një ZP, pa tjetër, i dërgon të njëjtat memo edhe Bashkisë Tiranës, edhe Bashkisë së Fierit dhe Bashkisë të Elbasanit. Unë duat ju them vetëm një fakt. Pra, nëse kjo ndërmarje ose kjo nuk është ndër institucionale në shërbim të autoritetit kontraktor ose në shërbim të procesit të kontratës koncesionare, do të nevojitej të ndryshohej një nga antarët. E marë do të unë si autoritet kontraktor këtë vendim? Nuk më rezulton. Më duhet ti drejtohem Bashkisë Tiranës, Bashkisë Fierit apo Bashkisë të Elbasanit për të caktuar një punonjës tjetër, një person tjetër, i cili do të performoj në llogari të ati nukli, pra të bashkisë apo të institucioneve tjera, sepse nuk është vetëm ministria, është edhe akumi përfshirë. Kush i bën pagesat? Folëm për një ZP-n apo folët për pagesat? Nëse do flasim po për pagesat, kush e ka përgjegjësinë? Kush është autoriteti kontraktues? Kush i bën pagesat? Këtë pyetje. Nëse do flasim për pagesat, autoriteti kontraktor në këtë rast funksionon si një agent financiar, të cilit i kalojnë parat nga buxheti i shtetit për t'i kaluar pastaj koncesionit apo bashkisë siç është në rastin e Bashkisë Tiranës. Jo, nuk është kaq e thjeshtë. Në fakt, sepse autoriteti kontraktues, zyrtar autorizues është sekretari i përgjithshëm i ministrisë tuaj dhe mban ajo përgjegjësi për pagesat. Për shembull, në rastin në cilin ndodhemi për inceneratorin e Fierit ose për inceneratorin e Tiranës, në fakt pres akoma përgjigje dhe për listën e nën kontraktorëve. Në këtë rast në mënyrë specifike, edhe për Fierin, edhe për Tiranën. Kanë ardhur situacione të miratuara nga supervizori, i zgjedhur si pas procedurës që ju thatë nga koncesionari, dhe nga kompania audituse, e cila fatkeqësisht zotrohet për sëri nga koncesionari, që nuk ka në mënyrë absolute as një kontrol. Sekretarja juaj e përgjithshme që hedh firmën, është ajo përgjegjëse. Nuk mbanë as kryetari Bashkisë Elbasanit, as kush përgjegjësi për pagesat që vinë nga institucioni juaj. Zonja Tabaku, në rast se sekretari përgjithshëm do ishte përgjegjës për këto që thoni ju, pse atëre ligji ka vendosur që të ketë edhe supervizor, i cili firmos dhe mban përgjegjësi të plot ligjore para ligjit për sa i përket situacioneve, ecurisë punimeve, përse atëherë kemi një ZP e cila konfirmon, ndjek në teren proceset dhe ecurinë e tyre, në rast se gjithë pesha ligjore do të qëndronte thjesht mbi një zyrtar që është sekretari i përgjithshëm. Sekretari i përgjithshëm vazhdon, miraton procesin bazuar në situacionet e supervizorit dhe bazuar në raportet e një ZP-s. Ky është një fakt që nuk e mohojmë dot, mund ta debatojmë shumë gjatë, por nuk është diskutim teorik se çfarë mendojmë ne. Është, jo, është faktikisht zbatimi buxheti i shtetit kush mban përgjegjësi. Faktikisht është çështje ligjore. Sigurisht. Pasi nuk e kemi vendosur, kjo nuk është çështje kontraktuale, kjo është një çështje ligjore se si funksionojnë dhe deri tek firma autorizuar, cilat janë hapat ligjore që ndiqen dhe kush mban përgjegjësi për këtë. Patjetër, pas një lloj dyshimi që sekretari i përgjithshëm është ai që autorizon pagesën, mbështetur në të gjitha dokumentet ligjore të prodhuara nga supervizori dhe nga një ZP-ja. Që fatkeqësisht janë vetë koncesionari. Tani këto komentet mos i bëni me mua sepse unë nuk ka, zonja Felaj, të lutem. Ministri përgjigjet vetë. S'ka problem, përgjigjet ministria vetë. Megjithatë, konkluzione
pse dilin konkluzione, zonja Tabaku, pas çdo pyetje? Do të thonë, ju bëni pyetje, merrni përgjigjen time, nëse nuk ju pëlqen, shënoheni në raport, po fakti që sa herë këtu unë përgjigjem, ju dilni në një konkluzion, mua më duket abuziv. Kjo ishte pyetja parë që u bëra. Po, un po flas, ju jeni një grup apo jo? Një pyetje bëra, s'kam bër disa. S'ka gjë. Po, zonja Balluku. Edhe pyetje që bë të njëjtën gjë bëri dhe zoti Bushati, mos pyetje... dini në konkluzione mbas përgjigjeve të mia, do ishte më mirë që këto konkluzione t'i hidhin në raport. Ashtu do bëjmë, ju falenderoj për sugjerimin edhe për punën e komisionit, do ta zbatoj me shumë për ulësi si të gjithë sugjerimet e kolegëve tuaj. Tani, zonja Balluku, pyetjen për nën kontraktorët, është njohur autoriteti kontraktues me listën e autoriteti kontraktues me listën e nën kontraktorëve sipas detyrimeve të kontratës? Atëherë gjithçka që ka qenë detyrimi i kontratës padyshim është zbatuar. Domethënë juve ju është paraqitur një listë nën kontraktorësh për këtë projekt. Pra, siç thoni dhe ju, në nenin 6 është sankcionuar që një nga dokumentet e dorëzuar duhet jetë lista e nën kontraktorëve, sigurisht që gjithçka që është parashikuar në kontratë është përmbushur pasi këto janë kontratat të cilat janë ndjekur me përpikmëri. Dhe sigurisht unë i referohem Ministrisë Infrastrukturës dhe të Energjisë. Gjithçka që ka ndodhur para se kjo kontratë të kalonte në Ministrinë Infrastrukturës dhe të Energjisë, do më lejoni t'ju them që nuk kam informacion, pasi ne kemi trashëguar jo vetëm ne, po edhe kur ndrohen pushtetet, trashëgohen shumë kontrata dhe nuk pritet nga asnjë ministër apo nga asnjë administrat që të hyjë dhe t'i skanoj nëse autoriteti kontraktor i mëparshëm apo nëse ministri i mëparshëm i ka përmbushur të gjitha dokumentat. Po i referohem vetëm kësaj pjese. Po, përgjegjësisë tuaj që në momentin që jeni autoritet kontraktues dhe asgjë përveç kësaj përgjegjësie. A keni vënë re ju që në listën e nën kontraktorëve janë vetë kompani të koncesionarit, të cilët kanë paguar veten dhe ky është një shqetësim real sepse në vitin 2016 përpara se ju të ishit autoritet kontraktues, drejtoria e hetimit tatimor në kuadër të një hetimi që ka nisur ka vënë re edhe pagesa të faturave fiktive. Dhe kjo është një çështje besoj sensitive, që në momentin që autoriteti kontraktues mund të ketë një listë nën kontraktorëve se ju atë se keni thjesht një detyrim për t'u depozituar atje. Ju thatë që përgatisim raporte auditi, raporte periodike, një herë në 3 muaj, në 6 muaj kanë faza të ndryshme. Është vënë re nga institucioni juaj ndonjë element i cili mund të konsiderohet si shkelje? Zonja Tabaku, siç dhe vetë that, ju i referoheni një procedure të hetimit tatimor të 2016-s, për të cilën supozohet që unë duhet të jem në DNI dhe të kem kontrolluar të gjitha gjetjet e këtij hetimi. Po e theksoj dhe njëherë që Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë e ndjek të kontratë duke filluar nga viti 2018 në përmbushje të gjitha kushteve kontraktuale dhe ligjore të kontratës. Unë nuk vëre dhe nuk jam kurioze të di se çfarë ka ndodhur përpara me këtë kontratë. Kontrata sot zbatohet sipas të gjitha parametrave të ligjshmërisë dhe për të thënë të drejtën është hera parë që e dëgjoj që në 2016-ën ka pasur një problematik të tillë. Në fakt nuk zbatohet sipas rregullave të ligjshmërisë, po kjo është një çështje që është në gjykimin ton, do lëm organet kompetente që të flasin. Zonja ministre, sipas ju sapo e bët një konstatim tjetër, në gjykimin ton thash. Patjetër, por që nuk ka arsye pse të bëni tani këtë konstatim, duke i qenë që unë nuk besoj që ju jeni këtu për të marrë një vendim në këto momente, pra ju vazhdoni komisionin e timor, ne jemi këtu, ju na merrni ndërpyetje, por ndërkohë ju keni kalcifikuar një ide tuaj të cilën e shprehni her pas here. Dhe unë mendoj që ky është një gabim. Komisioni hetimor duhet të hetoj faktet dhe ju të dali në konkluzione kaq të Në fakt, zonja ministre e mori fjallën dhe unë për respekt e kisha unë radhën se s'po dëgjon. Po s'po dëgjon isha unë duke përpytje. Nuk po përgjigje, bërë një koment mbi komentin. Shkast. Nuk bëra një pytje, zonja bërë një koment mbi komentin ti, mori fjallën dhe unë si andërpreva. Zonë, kur fletë dëshmitarin, bylleni mikrofoni dhe dëshmitarin dhe ojta përsëris edhe njerë përgjigjen që pati për ju. Pa tjetër nuk isha një pytje. Nuk është në interesin e etimit as të publikut që ju të shihni të shfar të dëshmitari. Pa tjetër. Duke shfrydzuar pozicionin e kryetarës. Zonja Felaj, me qetësi, zonja ministre po përgjigjet.